Të nderuar qytetarë dhe qytetare të Shqipërisë që ndiqni këtë seancë. Në emër tuaj le t'i shtojmë një pyetje ministrit që sapo foli. Pse fshihet? Pse mbahet sekret vetingu i Sokol Sadushit? Vetingu i Ervin Pupës, vetingu i Ilir Pandës, mbi çligj, mbi çbazë, përveç se shpellave të mafjes, ndodh kjo. Spari, së dyti, cili është roli yt, thuaja u këtu, deputetëve dhe shqiptarve, në denaturalizimin e Dibrës me hidrocentralën e Skavicës. A ndjen ti si Dibran përgjegjësi për shuarjen nga faqja e dheut të të gjithë tokave pjellore të rrethit të Dibrës? Çfarë kompromisi ke bërë ti me Edi Ramën për të denaturuar totalisht Skavicën, Dibrën? U bëj thirrje Dibranëve në Dibër, në Shqipëri, në diasporë dhe kudo që janë, të ngrihen fuqishëm. Kjo nuk është procedurë, ndërpresim fjalën edhe vijojmë me diskutimin. S'është procedurë, ndërpresim fjalën. Uluni zoti Berisha. Zoti Berisha, uluni, mbaroi koha juaj.